Shtëpia e porrallave. Na ishte njëherë një shegert i vogël këpucar, i cili kishte mbetur jetim. E quanin Hlapit. Hlapiti ishte i vogël sa një kërthingës, por i gëzuar si një zog. Usta i Hlapitit, që njihej si mjeshtri i vetull ngrysuri, ishte i keq dhe i tmerrshëm. Ama të shoqen e kishte shumë të mirë. Hlapiti kishte vetëm një palë pantallona të bëra cop-cop, nga që i kishte mbajtur gjatë, dhe një palë të tjera, të cilat zonja na i kishte bërë prej një cope të gjelbër. Një zotëri i pasur na porositi të ustave të ngrysuri një palë çizme për djalin e vogël. Ishin shumë të bukura. Mirë po, kur erdhi zotëria bashkë me të birin për të marrë çizmet dhe ky i mbathi ato, ndjeu se e shtrëngonin shumë. Kështu zotëria nuk pranoi t'i blinte dhe as t'i paguante çizmet. Kur ata shkuan, mjeshtri vetull ngrysuri zuri të ulurinte e të çirrej. Ai filloi t'i bërtiste Hlapitit. Ti nuk vlen për asgjë. Je djal i keq. Ti e përtac. Është faj yt që çizmet e shtrëngonin atë djalin. Dëgjove, është faj yt. Mjeshtri po sillej padrejtësisht me të, sepse ato çizme i kishte bërë vetë, ndaj nuk ishte faji i Hlapitit që ato na kishin dalë aq të ngushta. Atë natë, kur shkoi për të vjetur, Hlapiti vendosi të aratise nga ustave të ngrysuri dhe të shkonte larg. Natën vonë, Hlapiti u ngrit dhe hyri në punishte për të shkruar një letër. Ju doni t'i hidhni çizmet në zjarr. Më vjen shumë keq për këtë. Ndaj po iki në përbot që t'i hap pakës ato. Kështu, çizmet nuk do t'i jenë më të ngushta. Bëuni i mirë me shegertët e tjerë. Jepuni më shumë supë dhe bukë të ngrohtë. Do t'u sjell sërish çizmet usta. Hlapiti. Kjo ishte letra që i shkroi ustait. Por ai shkroi edhe një letër tjetër. Zonjë nderuar, faleminderit për mirësinë tuaj. Un po iki. Do t'ju kujtoj gjithmonë dhe do të ndihmoj këtë mundem, ashtu si dhe ju më ndihmuat mua. I juaj, Hlapiti. Pastaj la letrat në xhepin e futës, mori torbën e kuqe dhe mbushi me pak bukë dhe një copë proshut, si dhe veglat e tij të punës. Hlapiti filloi të vishej për udhëtimin që e priste. Veshi pantallonat e gjelbra, këmishën e kuqe dhe ato çizmet e bukura për të cilat u rah një ditë më parë. Ai bëri edhe një kapele me copë të kuqe. Tani ishte gati për udhë. Djalit i erdhi keq që nuk do ta merrte me vete qenin e tij të dashur, Bundashin. Tani Hlapiti ishte goxha larg nga shtëpia. Aty në dalje të qytetit, Hlapiti asi një burr të moshuar me një karrocë të vogël që të rishte një kriç dhe me të cilën shpërndante bidonat e qumshtit në përlagje. Hlapiti i erdhi keq për gjyshin dhe i tha: "S'ka gjë gjysh, do ta çoj unë qumshtin në çdo shtëpi." Hlapiti ishte shumë i fortë, ndaj e kapi bidonin e rënd si të ishte veç se një pupull dhe unë qitë sipër.
Te dera i doli shërbëtorja e shtëpisë. Pas i dorëzoi qumshtin, Hlapiti i tha: "Zonjë, përse nuk zbret vetë çdo ditë për të marrë qumshtin? Plaku është shumë i dobët, nuk ngjitet dot deri lart." Asaj i erdhi turp nga vetja dhe i premtoi Hlapitit se tani e tutje do të zbriste çdo ditë që ta merrte vetë qumshtin. Hlapiti pati një surprizë. Një surprizë të mrekullueshme, se bundashi, qeni i tij, nga malli për të, kishte dalë ta kërkonte dhe më së fundi e gjeti shokun. Për një kohë të gjatë, Hlapiti dhe bundashi e bën udhën gjithë gazë dhe hare. Rrugës ata pan një shtëpisë të vogël, pakës të shtrëmbët. Ajo na kishte 2 dritare të vockla. Dikush po qante me zë aty brenda. Hlapiti i erdhi shumë keq kur zbuloi se aty ishte një djalë që quhej Marko dhe ishte moshatar me Hlapitin. "Pse po qan kaq shumë?" e pyeti Hlapiti. "Më kanë humbur patat për të cilat kujdesesha." Ju përgjigj djali duke qarë. Po mos qaj, do t'i gjejmë, hajde shkojmë bashkë t'i kërkojmë, e qetësoi Hlapiti. Dhe kështu, bundashi, Hlapiti dhe Markoja u nisën për të kërkuar patat tek një pellg i madh me ujë. Pa pritmas, bundashi me kërleshuri mori hovë dhe pulltum u hodh në ujë. Pas pak, bundashi doli bashkë me patat e Markos. Ato notonin përpara me sqipin hapur, duke gagaritur të inatosura. Fëmijët u gëzuan shumë. Dhe kështu, bashkë me patat, morën rrugën për në shtëpi. Hlapiti ishte sërish në udhë. Gjatë kësaj kohe, kishte përshkuar vetëm një fshat, por nuk ishte ndalur aty asnjë çast, pasi donte të largohej sa më shumë nga qyteti ku ndodhej ustave të ngrysuri. Ndërsa Hlapiti vazhdonte udhën, filloi një erë fort dhe ja nisën bubullimat dhe rrufet. Këtë herë ama, bundashi na u tregua më i mençur. Rrugës, ky pikasi një urë dhe filloi ta tërhiqte Hlapitin drejt saj. Mirë poshtë urës qëndronte ulur një burr me mushama të zezë, të gjatë dhe me një kapele në kokë. Sa e pa bundashi filloi të lete fort, por Hlapiti mendoi se duhet të jesh i sjellshëm edhe me të panjohurit. Prandaj i thiri bundashit dhe filloi ta qetësonte. Pasi e përshëndeti burrin, ai e pyeti nëse mund të qëndronin aty, dhe ai u dha leje. E kështu, Hlapiti, bundashi dhe ai burri po rinin strukur poshtë urës, pasi në një mod të tillë nuk mund të shkonin as qekundi. Poshtë urës kishte pak kashtë, me që dukej dikush kishte fjetur aty më parë. Hlapiti e përhapi kashtën dhe bëri një si shtratë për vete dhe ushtrim mbi kashtë. Dhe kështu, duke u përkundur i lumtur me këto mendime, e suri gjumi. Të nesërmen, sa hapi syt, Hlapiti vuri re se burri me mushaman e zezë kishte ikur. U ngrit gjithë qef dhe bëri të pastronte çizmet e tij. Por çizmet e tij nuk ishin më aty. Me që dukej, i kishte marrë me vete ai burri. Çdo fëmijë do të qante po t'i kishin vjedhur çizmet aq të bukura. Mirë po Hlapiti nuk qau fare. Mori bundashin dhe u vu në kërkim të burrit. Ndërsa ecte me këmbët zbathur, Hlapiti i zuri syri një vajzë të bukur që po shkonte aty pari. Vashësa i kishte flokët të gjatë e të derdhur.
Mbi supë mbante një papagall të qelbur shumë të bukur. Kjo vajzë ishte pjesëtare e një trupe cirku dhe quhej Gita. Lapitit ju duk shumë e bukur Gita, sidomos me ato fustan bojqelli të stolisur me fjongo të argjënta. Gita kishte mbasur këpucë të bardha me tokëza të arta. "Mirëmëngjes", i tha kur ju afrua. Po për çudi, në vend të Gitës, ju përgjigj papagalli i saj. "Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes." Ky papagalli na ishte kaq shumë llafazan, ndaj Gita me zi ja mbylli gojen. Vajza i tregoi Lapitit se mjeshtri i saj e kishte lënë në një fshat për shkak se ajo ishte sëmurur. Të dy fëmijët, të mbetur vetëm, duhet të bënin ndonjë punë që fshatarët u jepnin për të ngranë. Po çfarë? Gita dinte vetëm të qëndronte mbi kal, të kërcente me litar, si dhe çdo gjë që ndodhte në një çfaqje cirku. Por ama vetëm kaq, dhe asnjë punë tjetër ajo nuk dinte të bënte. Me të dëgjuar këto fjalë, Lapiti ja plasi të qeshurës. Asgjë nga këto nuk hynin fare në punë. Lapiti i zgjati copën e fundit të bukës që kishte mbetur në torbë dhe më pas vendosën që të kërkonin punë në fshat. Por edhe një fermer që u dha punë, shpejt i përzuri sepse Gita nuk ishte e zonja për të mbledhur kasht. Gita me bundashin u zhdukën deri në darkë dhe Lapiti nuk dinte ku t'i kërkonte. Në ato qaste, dikush pas shkureve i ra një borije të vogël. Bujqit i kthyen sytë me njëherë andej dhe u befasuan shumë. Çfaqja e vërtet filloi kur Gita ndali karrocën përpara tyre. Ajo kërceu jashtë, nxori një flet të madhe prej gome dhe sajoi me të pistën ku do të bënte numrat akrobacisë. Herë kërcente përpjet, herë mblidhej mu si një top, pastaj shkiste si një zog duke i rënë gjithkohës një daullëje të vogël. Kërcente dhe përshkonte mes për mes, të gjithë buqit u mrekulluan me çfaqjen e Gitës. Në darkë, para se ta zinte gjumi, Lapiti psherti u sërish. "As sot nuk i gjeta dot çizmet e mia." "Çfarë çizmesh?" e pyeti bujku që ishte shtrirë pranë Lahatipit. "Se kush mi vodhi sot herët në mëngjes?" ju përgjigj ai. "Edhe mua, se kush më vodhi pallton blu?" tha bujku. Edhe mua se kush më vodhi sëpatën?" u hodh një bujk tjetër. "Kurse mua më vodhën proshutën që kisha futur te tavani", tha bujku i tretë. "Po mua më kanë vjedhur torbën, aty kisha edhe parat", tha bujku i katërt. Tani të gjithë e kuptuan se në fshat kishte një kusar, i cili kishte vjedhur gjithë ato gjëra. Secili po vriste mendjen si do t'i gjente sendet e tij dhe kush mund të ishte ky që i vidhte. Ndërkohë, hëna ishte ngritur lart në qiell dhe ata, njëri pas tjetrit, i zuri gjumi. Lapiti u zgjua papritur nga zërat e fshatarëve që bërtisnin. "Zjarr! Zjarr! Ka rënë zjarr!" Menjëherë kërceu nga vendi. Tutje në fshat vekste një dritë e fortë. Ishin flakët e një zjarri të madh dhe të tmerrshëm. Po digjej hambari një fshatari që quhej Greku i keq. Gregut nuk e donte askush në fshat, sepse nuk ishte njeri i mirë. Por kur digjet një shtëpi, nuk pyet kush e kujt është. Kryesorja është shuarja e zjarrit. Njerëzit u vendosën të gjithë në rresht si ushtar dhe ja kalonin kovat me ujë njëri tjetrit. Për fat të keq, filloi të digjej shtëpia aty pranë, pasi çatia e saj ishte prej druri. O sot sa e tmerrshme të shikoje një shtëpi tek digjej, të dëgjoje britmat e grave dhe të fëmijëve teksa copat e çatisë binin për tokë. Në ato momente u dëgjua nga çatia zëri i dikujt. "Më jepni shpejt një kovë me ujë." Të gjithë ngritën syt
dhe pan atje lart dikë të veshur me këmish të kuqe, pantallona të gjelbra dhe një kapele të shëndritshme. Po, ai ishte Lapiti. Tani të gjithë thuturën që të mbushnin kovat me ujë dhe t'ja çonin djalit, por flakët po bëheshin gjithnjë dhe më të dha. Gratë thërisnin: Mos, shpëtoni fëmijën atje lart. Lapiti t'i arritën flakët pranë këmbëve dhe ai e ndjeu nxehtësinë e tyre. Ai e kuptoi që zjarri mund të shuhej me ujë, por "Më jepni një shkop", tha ai me zë të shuar, sepse nuk mundi të fliste më shumë. Njerëzit i dhanë një shufër të gjatë me maj. Lapiti goditi me sa mundi traun ku ishte mbështetur dhoga që po digjej nën këmbët e tij. Drasat binin me radhë përmes flakëve, derisa e gjithë shatia u shëm për tokë. Si përfundim, shtëpia brenda shpëtoi pa u djegur. Por çfarë fatkeqësie! Nuk po dukej Lapiti. Atje lart nuk ishte. Vetëm kur u dëgjua një zhurmë dhe Lapiti klithi, pastaj u shtuk. Trau ku ai që ulur ishte thyer dhe përpasoj u rrëzua në dyshemen e Papafingos. I gjori djalë, i gjori Lapit. Të gjithë fshatarët donin ta ndihmonin, por ai kishte rënë keq dhe nuk dijej nëse ishte ende gjallë. Djaloshi ynë duhet ketë qenë me të vërtet shumë i mirë, sepse jo vetëm që shpëtoi, por i ndodhi diçka e pabesueshme. Vërtet u rrëzua, por mbi një thes plot me miell ama, dhe ra but si një pend, kështu që nuk i ndodhi asgjë e keqe. Ajo që pa Lapiti kur ra në Papafingo ishte një mrekulli kaluar mrekullisë. Përballë Lapitit shkëlqinin çizmet e tij të bukura. Pak më tej ishin varur rrobat e fshatarëve të tjerë. Më tutje rinte varur sëpata e bujkut të dytë. Më tutje akoma proshuta e bujkut të tretë. Në qoshe ndodhej torba me paratë e bujkut të katërt. Në dysheme pa edhe kutinë e bardhë të gitës. Ura! Filloi të përtas Lapiti, ashtu i zhytur në miell si një mi në krunde. O njerëz, ngjituni sipër! Fluturova dhe gjeta çizmet! Kur mbërritën aty sipër, buqit gjetën sendet që u kishin vjedhur. Papafingoja ishte plot me sendet të tilla, sa që dukej si një dyqan i vërtet. Fshatarët fluturonin nga gëzimi. Lapiti kishte një plak te këmba. E kishte përzhitur flaka sepse kishte qenë zbathur kur luftonte me zjarrin. Gita u kujdes për të. Ja lidhi plagën me kujdes. Lapiti nuk ankohej shumë për plagën dhe Gita çuditej. Ajo do të qante 3 ditë me radhë po të kishte pasur një plak të tillë. Por Lapiti, jo. Ai nuk nxori zë fare. Për t'i dhënë zemër, ajo i tregoi gishtin e dorës së djathtë. Shikoje, kam edhe unë një plak këtu, i tha ajo. Dhe vërtet, në gishtin e Gitës, ai dalloi një shenjë në formën e kryqit. Që kur e ke këtë? E pyeti Lapiti. A të dhëmbi shumë atëre? Nuk e di, nuk e mbaj mend, kam qenë shumë e vogël. Kjo ka ndodhur para se të shkoja te mjeshtri im i cirkut. Po kush të çoi te mjeshtri? Këto nuk e di, i tha Gita. Nuk e di kush të çoi deri atje? Jo pra, mjeshtri thot që nuk kam as baba, as nën, tha Gita e vogël. Dhe mirë do të ishte që edhe ato të mos e kisha njohur kurrë, sepse nuk më pëlqen. Një herë në mes të natës kam dëgjuar që fliste me disa njerëz për diçka të keqe. Me siguri ai është vetë djalli. Gita u mendua një hop, pastaj tha: Sa do të doja të kisha dhe unë një nën. A është bukur të kesh një nën, Lapit? Këtë nuk e di as unë, ju përgjigj Lapiti, sepse unë nuk kam nën. Por kisha ama një zonjë shumë të mirë që shpesh më mbronte nga ustaj. Po,
Do të më pëlqente që kjo zonja për të cilën më tregove të ishte nëna ime, tha Gita. Lapiti me Gitën njohën disa barinj të vegjël që i ftuan në fshatin e tyre. Ata vjeton të shtëpia e bariut Mishko. Lapiti u premtoi prindërve të Mishkos se në mëngjes do t'u qepte të gjithë opingat. Sidoqoftë, edhe pa premtimin për opingat, ata do t'i kishin pranuar në shtëpi, sepse fshatarët kanë zemër të mirë, sidomos për fëmijët e varfër. Vetëm Lapiti nuk e zinte gjumi. Ai po llogariste me mend se sa larg ndodhej tani nga ustavi i ngrysuri. Mirë po doli që nuk ishte shumë larg dhe gjithë rrugën që Lapiti e bëri për plot 5 ditë, ai mund ta përshkonte për 1 ditë. Kjo për shkak se tani që udhëtonte me Gitën, nuk mund të ecte shumë shpejt. Por Lapiti as që e çonte në përmend të ndahej me Gitën e të mbetej vetëm me bundashin në këtë rrugtim. Lapiti tha me vete: shqetësimet vinë e shkojnë, nuk ja vlen të mendosh gjatë për të. Edhe kështu, teksa mendonte këto, Lapitin e mori gjumi. Aty pranë vatrës, ai po flinte qetë dhe shumë ngrohtë. Kishte kaluar mesdita kur Lapiti i tha Gitës: erdhi koha të nisemi, kemi ende rrugë të gjatë për të bërë. Duhet të kërkoj mjeshtrin tënd. Lapit, tha Gita. Unë kam ndruar mendje, nuk dua të shkoj më tek ai. Me të dëgjuar këtë, djali sa nuk fluturoi nga gëzimi. Ecën pa ndalim, derisa arritën në një qytet të madh ku po zhvillohej një panajir. Aty kishte një 200 tezga të mëdha e të vogla. Shiteshin shami dhe palto të zeza, poçeri të bardha dhe pjepra të verdh. Shiteshin edhe shumë lodra të ndryshme, kështu që binin daulle e fishkëllinin bilbila. Oh, sa bukur dhe sa qef që nga këtu, ja bëri Gita. A qëndrojmë pak? Ja, thashun, foli me vete Lapiti. E dija që këtu do të thoshte, sa po të shikonte panajirin. E dija. Nuk është mirë të qëndrojmë shumë këtu, Gita. Po përse? Pyeti vajza. Sepse këtu mund të jetë ai, ustavi të ngrysuri. Deri më sot nuk ka shkuar kurrë në përpanajire, por pak ditë para se të largohesha, e dëgjova që tha: këtë herë kur të bëhet panajiri, do të shkoj të marr pjesë edhe unë. Mbase s'do më ndodhin më gjëra të këqija aty. Po pse? Kaq tërsi shkonte panajiri aty? Pyeti Gita. Këtë nuk e di unë, por gjithmonë thoshte se nga panajiri i kishte ardhur çdo gjë e keqe. Në fund, vendosën të qëndronin në panajir. Aty në panajir, na ishin 2 shportar. Njëri prej tyre rinte në një tent të madhe ngjyrë blu me shrita të bardhë. Në tent, ai kishte rarritur njëra pas tjetrës tërë ato shporta të verdha si ari, shporta të kuqe dhe blu, të vogla e të mëdha, të stolisura me lulka e zbukurime të ndryshme. Dhe mu në mes të tyre ishte varur një shport shumë e madhe. Ejani këtu, ejani! Bërtiste shportari që rinte poshtë tendës. Shporta ngjyrari, të qëndisura me mundafsh. Sa kaq, njerëzit u mblodhën si bletët tek tenda e tij. Por jo shumë larg këtij, rinte ulur në tokë një shportar tjetër. Ai ishte i varfër dhe nuk kishte tent. Rinte në pikë të diellit me vetëm 10 shpota, të gjitha të thjeshta, pa ngjyra dhe pa bukurime. Ai nuk bënte zë, sepse nuk dinte të lëvdonte mallin e vet. Në shtëpi e prisnin fëmijët e uritur, nda ishte bërë pikë e vrerë që asnjë myshteri nuk po blinte nga malli i tij. Gitës i lindi një ide dhe iku me vrap. Pas pak, shportat shumë ngjyrshe
Filluan të binin për tokë dhe shportari i parë vuri duart në kokë nga qita ajo rrëmoi. Gita qesh dhe majt çatis sepse ajo e kishte shkaktuar tërë këtë katraur. Zbriti me vrap dhe i tha Lahapitit: "Dhe tani shpit se s'kemi kohë. Sa të rrotullohet e të ngrihet ai, ne do t'i shesim shportat e atij tjetrit." Gita ju afrua shportarit të varfër dhe i tha: "Po të duash t'i shesun shportat." Pa pritur përgjigje, Gita ja rrëmbeu nga dora pjatën prej bakri, të cilën shportari i varfër e mbante për të mbledhur parat. Pjata ishte bosh. Gita mori një shkop e filloi t'i binte pjatës duke bërtitur: "Shporta! Shporta! Eja blini shporta! Shporta të bukura të mira!" Pastaj vendosi një kanistër mbi supë dhe futi aty papagallin. Tani zuri dhe papagalli të gërtiste: "Shporta! Shporta! Shporta të mira dhe të lira! Shporta!" Sa kaq, u afruan të rata njerëz. Me zgërthitjeve të papagallit dhe tingujve të daulles prej bakri, të gjithë vënë re se shportat e thjeshta pa ojna e pa ngjyra ishin më të mira se sa ato të shportarit me tent. Të gjithë filluan të blinin shporta tek shportari i vjetër. Kur Gita dhe Lahapiti i shitën të gjitha shportat, shportari i varfër u mrekullua, qeshte dhe brooriste nga gëzimi. Ati i duke Gita e bukur si një zog që kishte ardhur nga qielli për ta ndihmuar. Fëmijët u afruan pranë një karuseli që qëndronte pa lëvizur. Dhe ky ishte më i bukuri, sepse kishte 1000 këmborza të vogla, të gjitha prej argjendi. Mirë po, 2 punëtorët që kujdeseshin për karuzelin e bukur kishin ikur. "Më duket si ha hodhëm edhe për sot," tha Gita. "Do t'i themi se mund ta bëjmë ne këtë punë, e kështu do ta kalojmë këtu natën." Pronari nuk e zgjati, i mori menjëherë në punë fëmijët, kur pa veshjet e tyre shumë ngjyrshe, ai u fut brenda dhe ndezi karuzelin. Ta ta ta, ta ta ta, ta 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 ta. Raboria dhe karuseli i argjend filloi të rrotullohej. Në çast u dëgjuan tërë ato tringëllima zilesh, 1000 zile një herësh, një magji e vërtet. Njerëzit i lanë karuselët e tjerë dhe u mblodhën të gjithë aty, sepse nuk kishin parë ndonjëherë një vajzë aq të bukur dhe një djalë me çizme të shëndritshme të drejtonin një karusel. E ndërsa karuseli rrotulloi, askush nuk kujtoi që ishte bërë vonë. Prandaj Lapiti dhe Gita u habitën kur ai u ndal krejt papritur dhe dëgjuan zërin e trashë të pronarit: "Faleminderit, faleminderit shumë. Ka shkuar ora 11. Shkoni tani, u bë vonë, vazhdojmë nesër." Njerëzit u shpërndan, ndërsa pronari vazhdonte të numëronte parat. Pastaj, pronari i karuselit nuk pranoi t'i lejonte të flinin brenda tij. Prapë Lapiti dhe Gita kishin mbetur në qiell të hapur. E dinin fort mirë që nuk mund të trokisnin askund, sepse asnjë stres do të ishte e sigurt për ta. Lapiti hodhi syt nga Gita dhe e pa që vajza ishte gati për të qarë. "Mos ke frikë nga asgjë," i tha ai. "Është ngrohtë dhe qetë, do të flem jashtë. Të paktën kështu do të kemi më shumë ajër. Nuk është nevoja fare të hapim dritaret." Kjo e fundit ishte shaka, sigurisht. Mua aty në fund të karuselit ishte një pirg me thas bosh, çanta dhe recka, ku tregtarët linin zakonisht mallrat e tyre. Pastaj, Lapiti mori te pirgu ca thas me recka dhe sa juaj me ta një dyshek. "Ja, e shikon," i tha Gitës. "Sonde do të flesh si princesha mbi bizele." Lapiti i tregoi gjithë përrallën e princeshës. Ajo ishte një përrallë shumë e bukur e me fund të lumtur. Nuk që e thënë që Gita dhe Lapiti të bënin gjumë të qetë, sepse vajza u ngrit frikthi nga që dëgjoi diçka. Zemra i kërceu prej gëzimit. Diku i ngëlliu një kal, ose më saktë, ngjante si ngëllim kali. Me sa dukej, Gita e njihte mirë atë zë. Dhe kur e dëgjoi për herë të tretë atë ngëllim, Gita kërceu nga thasët dhe thiri. "Lapit, e gjen dot kush po i ngëllin?"
Lapid, eja me mua shpejt. Ata dolën në një shesh të madh, ku ishte një tendë e madhe, e mbyllur dhe kaq e qetë sa dukej sikur po flinte. Ky na ishte cirku i Gitës. Ua, more Lapid! Bërtiti përsëri Gita. Po kjo është shingëllima e sokës tim. O, i vogli im, sokëja im i dashur. Atë qast, Gita e harroi fare frikën nga mjeshtri. Ajo e kishte mendjen vetëm te kali i saj. Lapid, unë po futem brenda të shoh sokën tim, i tha ajo. Mirë, po do të shikoj mjeshtri dhe pastaj s'do të ikim dot, i tha me trishtim Lapidi. O jo, nuk dua të rri më me to. Tani po flen të gjithë, nuk më dëgjon njeri. Plus që do jenë të lodhur nga çfaqja, po shpëriti Gita. Lapid, të lutem, eja të hym brenda. S'do mend që Gita e dinte fare mirë se nga hyej aty brenda. Tërhoqi copën e grisur të tendës dhe po shpëriti sërish. Ja, e shikon Lapid, që këtej të futemi. Dhe të tre, bashkë me qenin bundash, u shtrin për tokë dhe u zvarritën drejt stallës së vogël. Oh, po ky ishte vërtet një veprim i guximshëm. Mu në hyrje të stallës, mbi kashtën e shtruar për tokë, po flinte një burr. Mos ki frikë, po shpëriti Gita. Ai nuk sqojt edhe sikur t'i frysh me borimu në vesh. Unë e di vetë si të zë gjumi pas shfaqjes, bie si vdekur. Ata arritën të kalonin pa u ndier pranë burrit që po flinte. Gita rendi drejt kalit të saj. Soko, i vogli im Soko, oh, sa më ka marrë malli, i përshpëriste ajo ponit, teksa i përqafonte dhe i ledhatonte shpinën e bardhë. Kurse Sokoja që e njohu sapo e pa, e kishte mbështetur kokën e bukur në supin e Gitës dhe i ngëllinte prej kënaqësisë. Befas, Gitën dhe Lapidin i surit meri. Ata ndjen hapat e dikujt që doli nga tenda dhe po vinte drejt stallës. Pastaj dëgjuan zëra burrash dhe hapat e tyre të rëndë që po afroheshin. O, po tani, çfarë do të bëjmë? Po shpëriti e friksuar Gita. Ky është zotëria im. O, po, Lapid, të lutem Lapid, nuk dua të qëndroj me të, kam shumë frikë. Kur dy burrave u ra drita në fytyrë, Gita dhe Lapidi i njohën menjëherë. Ishin pikërisht ata, mjeshtri i cirkut dhe burri i zi. Ata u fshehën. Kush e mendonte se të lashet për Lapidin dhe Gitën nuk do të kishin ndonjëherë të sosur. Burri i zi dhe mjeshtri i cirkut u afruan kaq shumë Lapidit dhe Gitës, sa që një pëllëm kasht dukej se i ndante me njëri tjetrin. Si t'ja bënin tani Lapidi dhe Gita? Burri i zi dhe mjeshtri i cirkut zunë të bisedonin. Vërtet në këtë botë ka njerëz të mirë, por ka edhe të këqinj. Lapidi dëgjoi se burri i zi po niste për te shtëpia me yllin blu, ku do të vidhte lopën e familjes. Mirë, po shtëpia me yllin blu ishte e Markos. Ndaj Lapidi vendosi që t'i shkonte në ndihmë shokut të tij. Aty pari u shfaq shportari që po udhëtonte natën dhe Lapidi u nis me të. Para se të hagoj, duhet të jem në një shtëpi të vogël që ka një yll blu dhe është e veçuar nga shtëpitë e tjera të fshatit. Oho, unë e di ku është kjo shtëpiza, tha shportari. Do t'ju çoj para agimit. Dhe u nisën me nxitim. Diku nga mesi i pyllit, shportari e ndali karrocën dhe tha: "Arritëm o fëmijë, kjo udhë do t'ju çoj mu në shtëpinë me yllin blu." "Faleminderit që na ndihmove," tha Lapidi. Po kur arritën te kaçubet, qëndruan pak, se drita e hënës u zu krejt nga ret. Shtegu i kaçupave ishte i ngushtë dhe në errësirë mezi orientoheshe. U pa puna,
vetëm të ecim përpara, tha me vete Lapiti. Por errësira u bë dhe më e dëndur dhe fëmijët mbetën në vend. Diku dëgjuan një kolliti dhe ca kërcitje degësh. Dikush ndezi një shkrepse. Me të ndezur shkrepsja, fëmijët pan fytyrën e dikujt. Lapiti e njohu menjëherë. Oh, e të mërshme! Ishte ustavi të ngrysuri. Nuk priti dhe ja dha me zërin e tij të thellë. Heu, ç'po më shojnë syt? Po ti qënë ke more Lapit? Ustaj! Belpësoi Lapiti dhe i zgjati duart zotëris, o nga frika, o nga gëzimi. Ustavi të ngrysuri ju afrua Lapitit, e mori hopa dhe e roku pas vetes duke i thënë: more Lapiti im i vogël. Pastaj për herë të parë në jetë, Ustavi të ngrysuri e vështroi Lapitin në sy dhe i ledhatoi flokët. Po, vërtet, Ustavi të ngrysuri po përkthelte Lapitin. Dhe kjo na i habiti Lapitin ton më shumë se çdo gjë tjetër që i ndodhi atë natë apo që kishte ndodhur më parë. Çfarë çastesh të mrekullueshme. Pastaj Lapiti, Ustavi të ngrysuri dhe Gita u ulën mbi një trung afër gëmushës. Ishin aq të tronditur nga kjo që kishte ndodhur, sa që nuk dinin çfarë të bënin apo kush të fliste i pari. Madje edhe hëna që u shfaq sërish me të ikur reja, duke e habitur teksa i shite ashtu të ulur tokë. Ustavi të ngrysurin na i kishin lidhur në pyll 2 njerëz të këqinj. Kjo kishte ndodhur 2 ditë më parë, kur po shkonte për të çuar mallrat e tij në panajër. Dhe a e dini ç'i ndodhi nga e gjithë kjo? Ustavi të ngrysuri ishte nisur vetëm që pak dhirë për në panajër. Ec, Ustavi të ngrysuri me karrocën e tij kishte arritur në një vend ku pylli bëhej më i dëndur. Befas i kishin kërcyer sipër 2 njerëz të panjohur. E hodhën nga karroca, e lidhën këmbë e duar dhe e futën thellë në pyll. Atje e lidhën pas një peme dhe u larguan. Për 2 ditë me radhë, Ustavi të ngrysuri ndenj ashtu, i lidhur pas pemës, pa ujë e pa bukë, dhe kur mendoi se nuk kishte shpëtim, ja la Zotit në dorë fatin e tij. Aty kujtoi gjithë të mirat dhe të këqijat që kishte bërë në jetë. Atë natë, i tha, kur pash në dritën e hënës të shkonin njëri pas tjetrit ata 2 burrat që më lidhën, thash me vete, më erdhi fundi. Po nuk zgjati shumë dhe njëri prej tyre u kthye e filloi të priste litarin me të cilin isha lidhur pas pemës. Kur më liroi, më tha: "Mbathja tani. Mbathja nuk e Perëndi dhe dil menjëherë nga ky pyll." Pastaj nxori nga xhepi një shall. Me të kishte mbështjell një monedhë argjendi. Ma zgjati dhe më tha me zë të ulët: "Merre këtë monedhë, që kur ka marrë këtë monedhë, zemra ime është bërë më e mirë. Ndoshta të sjell fat edhe ty. Unë po shkoj në përbot që të laj mëkatet e mia." Në fund të rrëfimit të tij, Ustavi të ngrysuri tha: "Dhe kjo është hera e dytë që më ndodh një fatkeqësi kur vendos të shkoj në panajër." "Po pse? Kur të ka ndodhur herën tjetër?" e pyeti Lapiti. "Këtë do të ta them kur të shkojmë në shtëpi, djalim. Tani ti do të kthehesh tek unë. I vogli Lapit, ti nuk do të kesh më frikë nga unë, se do t'ja kalojmë shumë mirë bashkë." Ustavi të ngrysuri pa Gitën, që rinte mënjan e heshtur si një sokth i vogël dhe i trembur. "Po kjo kush është?" pyeti vetë ngrysuri. "Ajo është jetime si unë, po udhtojmë së bashku", ja ktheu Lapiti. "Do ta marrim edhe atë në shtëpi", tha Ustaj, dhe Lapiti vuri re që ai pshertiu thellë. Sa kaq,
Lapiti u kthye nga Gita dhe i tha: "O bobo, sa vonë që jemi, hona tati ndriçon për mrekulli. Shpejt të nisemi drejt shtëpisë së Markos." "Po vi edhe unë me ju." U hodh Ustavi të ngrysuri. Lapiti rrëfeu ustajt për burrin e zi dhe për lopën e Markos. Më pas, kur dolën në hudh, ata panë se ishin shumë pranë shtëpisë së Markos. Oh, sa u lumturua Lapiti kur pasi kishte mbërritur në kohë, para burrit të zi që do të merrte lopën. Nuk ishte zbardhur ende, Markoja dhe nëna e tij po flinin. Lapiti trokiti në derë dhe nëna e Markos doli të shite kush ishte. Menjëherë Lapiti i tregoi se pse kishin ardhur dhe e porositi ta ruante mirë lopën. "Faleminderit 100 herë, more bir," i tha Lapitit dhe e përqafoi fort. Pasi u nda me të, Lapiti u bashkua Ustave të ngrysurit dhe Gitës, të cilët po e prisnin në udhë. Nëna e Markos u vesh menjëherë dhe shkoi te roja e komunës. Që nga ajo ditë, dy rojat e komunës filluan të ruanin çdo natë shtëpizën e saj. Rojet e komunës janë shumë trima. Atyre nuk u shpëton gjë dhe kudo që ndodhen nuk guxon të afrohet kush. Burri i zi nuk erdhi atë natë, as natën e dytë, as të tretën, nuk erdhi kurrë. Dhe kështu, pasi rojet kishin zbrazur 30 lulla secili, sepse çdo natë tymosnin nga 3 lulla me duhan, vendosën të iknin kur e kuptuan se ai nuk ishte për të ardhur më. Pas disa ditësh, fshatarët gjetën trupin e pajetë të një burri që kishte rënë natën nga i shkëmbi në maj të thepisur, për të cilin shportari i kishte porositur Gitën dhe Lapitin të bënin kujdes kur të kalonin. Dhe ishte pikërisht ai, burri i zi që edhe jetën e vet e mbylli ashtu siç kishte shpirtin. Ustavi të ngrysuri, Lapiti, Gita dhe Bundashi u kthye në shtëpinë e ustajit. Ec, mbërritën në qytet. Pastaj shkuan drejt në shtëpinë e ustajit. Oh, sa bërtiti e zonja e shtëpisë kur i pa të gjithë në obor. Fatmirësisht, të gjithë u kthyen shëndoshë mirë. Madje, i sollën edhe një vajzë të vogël e të bukur. Gruaja e ustajit ne vështroi kaq e mallëngjyer, sa që zemra e Gitës ndjeu se diçka e bukur, po shumë e bukur po ndodhte. Më mirë të themi, një mrekulli. Pak më vonë, Ustavi të ngrysuri, Lapiti dhe Gita u ulën në tryezën e dhomës. Tani që kishin pushuar dhe ishin çlodhur, dukeshin të qetë dhe të lumtur. Vetëm gruaja e ustajit rinte e dëshpëruar dhe e vështronte Gitën me sy të përlotur e të përmalluar. Si ndenjë edhe ca ashtu, në fund i tha ustajit: Kaq sa Gita do të ishte edhe Marica jon tani." Me të dëgjuar këto fjalë, ustaj pësherti u thellë, po kështu edhe e shoqja. Pastaj, a i tha Lapitit: "Të premtova se do të tregoja për fatkeqësinë që më ndodhi herën e parë kur shkova në Panajir. Ja, dëgjoje. 8 vjet më parë, jetonim në një qytet tjetër. Kemi pasur një vajzë të bukur që e quanin Marica. Ishte 3 vjeçe. Ishte gëzimi ynë i vetëm. Një ditë, në qytet u zhvillua një panajir. Ngarkova mallrat, mora edhe Maricën time të vogël dhe shkova atje. Tek po shisja mallrat, vajza më humbi nga syt mes turmës së njerëzve. E kërkuam dhe kontrolluam kudo. Por ajo ishte zhdukur, sikur e përpiu dheu. Kërkuam ditë e natë, javë e muaj, një vit të tërë.
por nuk e gjetëm dot Maricën tonë të vogël. Në ato panajir, kishin ardhur njerëz nga çdo anë. Një zot e di pse na e rrëmbyen vajzën dhe sa ka vuajtur ajo, po ashtu edhe ne. Që nga ajo ditë i dashur Lapit, zemra ime u bëgur sepse kam vuajtur shumë. Por tani, fal teje, ajo do të jetë më e mirë. Lapiti e pyeti: po nëse e gjeni, a do ta njihni Maricën tuaj të vogël? Nuk kemi për ta gjetur dot kurrë. Pshertiu zonja e shtëpisë dhe fshiu lotin që i ra në faqe. Por për të njohur ama, do ta njihnim, kjo është e sigurt. Si do ta njihnit, kur ajo ishte fare e vogël kur u zhduk? Pyeti Gita, e cila për pak i plasi të qarit, kur pa zonjën e shtëpisë aq të dëshpëruar. Do ta njihnim patjetër, bia ime, u përgjigj gruaja. Sepse kur Marica ishte fare e vogël, preu gishtin me thik, që nga ajo ditë i ka mbetur në gisht një shenjë që duket si një kryq. O zot, çfarë mrekullie! Kush mund ta përshkruaj vallë lumturinë e një nëne dhe të vajzës së saj që gjejnë pas kaq vitesh njëra tjetrën? Gita na ishte Marica e vogël, ajo që në gishtin e dorës kishte një shenjë në formë kryqi. Oh, nëna ime e mirë, e shtrenjta ime, unë jam Marica jote, unë jam. Thiri Gita dhe ju hodh në qaf grua së ustajit. Marica ime, zemra ime e vogël, zemra e nënës. E përkthelte nëna të bien, teksa e shtrëngonte fort në gji. Ku kishin fund ato përqafime mes lotëve të gëzimit dhe përmallimit. Ustave të ngrysuri, ju afrua Gitës, i vuri dorën mbi flokët e bukur dhe nga lumturia nuk dinte çfarë t'i thoshte. Duke sikur e gjithë dhoma u ndriçua nga drita e lumturisë së zemrave të tyre. Lumturia e të gjithëve nuk kishte kufi.